Pas 37 vjetësh, rikthehet në qytetin e Beratit, filmi realizuar në këtë qytet, Tomka dhe shokët e tij. Realizues të këtij filmi, aktor, protagonist, figurant, qytetar të Beratit, janë mbledhur në ceremoninë organizuar për dhënien e titullit qytetar nderi, mjeshtres së kinematografisë dhe regjizores Gjanfize Keko. Skenaristi I filmit, Nasho Jurgaqi, kujtoi mes emocioneve momentet kur u realizua ky film. Po kështu, po këtë mbrëmje, kanë qenë pjesëmarrës disa prej protagonistëve që pas 37 vitesh u rikthyen në moshën e fëmijërisë. Vi këtu edhe me gëzimin që filmi Tomka dhe shokët e tij ka lindur në Berat. Zonatilla e këtij filmi nis qeta të bëjnija ime ose më mirë të them një nga adoleshenca ime. Më pas, kryetari bashkisë, Fadil Nesufi, dërzoi titullin qytetari nderi familjarëve të Gjanfize Kekos për kontributin e madh që ka dhënë si regjizore, kryesisht e filmave artistik për fëmijë, ku 37 vjet më parë, filmi për fëmijë Tomka dhe shokët e tij është xhiruar prej saj në qytetin e Beratit, duke promovuar në këtë mënyrë trashëgiminë e lagjeve muzeale Magalem, Goric dhe Kala. Ky film, prodhimi Kinostudios Shqipëria e Re I regjizores Keko, që në vitin 1977, me skenar nga Nasho Jurgaqi dhe me muzikë të Ferdinand Dedës, fitoi çmimin special në Festivalin e Filmit për Fëmijë në Itali në vitin 1978.